Kemi të rikëtimet. Rikëtime në televizion. Si e mora edhe si e prite ftesën për Dancing with the Stars? Po, ftesa ishte shumë e papritur, them të drejten. Erdi lajmi, erdi telefonata. Kusë të mori telefon e doa? Tashtë që se di e presi montaj, po në thonjë. Po, në e fësë të bishaka. Po, në thonjë, vla shkje. Një telefonate par erdi nga Bora. Ajo ma tha, pas taj... Në Zemani mo? Po, ma. A, oke, e minë, s'ka që. Po, pse? Normale, kishte biseduar me... Vërdo? Me Lorin, me Sarën. Oke. Më tregoj këllënaksin që do të kishtë në stafi për të më pasur si pjesë e juris. Oke. Edhe... Fole direkt për pagën? Apo jo? Fole për pagën direkt? Jo, paga, fola unë, foli agenti. Jo, oke. Dakor, dakor. Okej, tani emocioni. Emocioni, qëfar emocioni? Qëfar me ndove në atë moment? Êshtë diçka që ti e ke pas bërë më për para pjesë? Po, normale. Unë kam 17 vjetë eksperiencë përsa i përket transmisionit amici me Marien. Kam punuar. Maria? Po. Maria? Un saluto. Ti saluto. Da Tirana. Da Top Channel. Kon duhet gjemeli pju ukua, pju ukua, si. Edhe, po të shumë? Jo, eksperienca, në thonë, eksperienca personale dhe e punës ka qenë. Êshtë normale që, tani, ne nuk do kemi të bëjmë me profesionist të mirë fillt në balet. Janë personajët të ndryshme, në zhanëra të ndryshme të jetës, dhe të spektaklit që do të luajnë, si të themi. Por, duhet me pasa dhe kujdes, sepse zanat i baletit nuk është një zanat që mund të marrë shu me lecim. Po, qa zanat jeshtë, ma të regoti mua, qa zanat jeshtë balerin? Qa zanat jeshtë? Sakrificë, gjithjetën lënë.